Dy sindikatat e shëndetësisë kanë rënë dakord me përfaqësuesit e ministrit Fatmir Mexhiti për rritjen e pagave. Në mbledhjen e sotme kanë nënshkruar aneksin e kontratës kolektive dhe rritjen e pagave. Infermierët do të marrin rritje prej 3000 denarëve, ndërsa pjesa tjetër e punëtorëve shëndetësor do të marrin 2000 denar. Rritja do të jetë e vlefshme nga muaj mars, ndërsa zyrtarisht pritet të miratohet nga Ministria e Financave dhe ministri Fatmir Besimi. Arritë marrëveshjen nga 3000 denar për të gjitha infermierët dhe nga 2000 denar për të gjithë tjerët nga personeli ndihmës teknik, administrata, mjekët, të gjithë të punësuarit në shëndetësi të kenë rritje bruto me pagën e marsit. Seram Fimovski tha se edhe nga Ministria e Shëndetësisë duhet të dalin dhe ta konfirmojnë këtë marrëveshje. Kryetari i Sindikatës së Pavarur për Shëndetësi, Farmaci dhe Mbrojtje Sociale, Lubisha Karanfillovski, tha se me presion është arritur deri tek detyrimi i nënshkrimit të aneksit të marrëveshjes kolektive për veprimtarinë shëndetësore. Ai theksoi se me mos nënshkrimin e tij do të ishin në situatë që 11 të punësuar në shëndetësi të barazohen me pagën minimale. Presim që marrëveshja e sotme në periudhën më të shkurt të mundur gjatë javës së ardhshme do të zyrtarizohet me nënshkrim. Edhe pse të kënaqur me marrëveshjen e sotme, sindikatat thonë se do të vazhdojnë me kërkesat e tyre të reja edhe në periudhën e vijim për shkak të inflacionit.